Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Do shkojmë në SBA sepse rikthehet në programin ton zoti Dritan Demira, i cili është ekspert për çështjet e sigurisë globale nderi kombi dhe autor i librave Gjeopolitika e Kinës dhe Strategjia Ushtarake e Kinës. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes koleg, kolonel. Edhe koleg. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, është gjithmonë kënaqësi bashkëbisedoj me ju. Në fakt, Kina duke si kur poshton presionin ndaj Tajvanit dhe a ka një rrezik real që Kina të sulmoj Tajvanin dhe nëse po, pse pikërisht mund të ndodhë në këto momente? Fatkeqësisht kemi një përshkallëzim të madh në mënyrë të veçantë që nga momenti që nga data 16 janar në momentin e inaugurimit të presidentit të ri të Tajvanit, të cilin Kina e konsideron si një nacionalist. Pra, presidenti cili vjen nga partia DPP, Partia Demokratike Progresive, dhe një nga shqetësimet kryesore të Shtetet Bashkuara të Amerikës, e cila fal presidentit Biden, i cili është angazhuar në mënyrë të veçantë për dy vitet e fundit për të arritur presionin kundër Kinës për krijimin e aleancave në zonën, pra në rajonin e detit Kinës jugore dhe lindore, pra Shtetet Bashkuara të Amerikës, Australia, Korea e Jugut, Japonia, Tajvani, por edhe duke rritur në mënyrë të qëndësishme asistencën ushtarake kundër Tajvanit, po kemi një rrezik shumë të madh e cila do të ketë një konsekuencë jashtëzakonshme në ekonominë botërore. Kolonel, ne diskutojmë shumë shpesh në Shqipëri çështjen e Kinës dhe Tajvanit, por nuk e dim, jo të gjithë e din se çka ka ndodhë. Pse Tajvani është më vete, pse Amerikanët e ruajnë, ose Perëndimi, po kryesisht Amerikanët patrullojnë për vitesh e vitesh në detin e Kinës, cila është kjo pike e ekuilibrit? Domethënë çfarë ka ndodhur? Në qoftë se mund të më thuan, mund na e thoni edhe për publikun e gjerë me 2-3 fjali. Po, edhe në këndvështrimin historik të gjës, në kuptimin që... Po, në këndvështrimin historik, gjithmonë. Në vitin 49, pas një lufte civile, pra pas largimit të trupave japoneze, pushtuse, pra në përfundim të luftës 2 botërore në 45, lëvizja nacionaliste e KMT-s që drejtoj nga Chiang Kai-shek, ishte në një luft prej shumë vitesh me forcat komuniste në ndretimin e Mao Tse-dunit dhe Chiang Kai-shek në të kohë. Pra, në 49-ën, me kjo luft, midis këtyre dy forcave nacionaliste dhe komuniste, u arrit me fitoren e Mao Tse-dunit, pra forcave komuniste. Që nga jo periudhë dhe deri ditë sotme, Kina ka vazhduar të ndjek politikën në një Kina dhe ka kërkuar nga partnerët politik, pra partnerët cilët ka marrëdhënie politike, diplomatike, por jo vetëm, të ndjekin politikën e një Kine, të cilën për isë vërtetës e ndjek edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por Tajvani ka një rëndësi të madhe. Dhe unë përmend këtu dy element shumë të rëndësishme. Ngushticën e Tajvanit kalon 21% e gjithë tregut botëror, e cila po të pritej si pasojë konflikte, do të shkaktonte një problem të jashtëzakonshëm në ekonominë botërore. Dhe së dyti, Tajvani është shtëpia e prodhimit të 91% të qipave dhe mikroqipave, pa të cilat asnjë vend i botës, pra asnjë ekonomi dhe teknologji botërore nuk funksionon. Kolonel, le të ndalemi pak të këtë qipat dhe mikroqipat, sepse ndoshta jo gjithë e kanë idenë se sa të rëndësishëm janë këto për eksistencën e shoqërisë, funksionimi normal, janë bazë të çdo teknologji elektronike, por a mos ndoshta qëndron ose sa informuar jeni ju, ose sa e vërtet është në fund fare ideja e transferimit mos lënjës monopol të Kinës dhe Tajvanit qipeve dhe transferimit prodhimit në Amerikë apo në Europë. U folë për para 2 vjetësh, nëse jam
i sakt në pipamin e kohës, sepse duke pasur këtë lloj monopoli, këto shtete bëhen edhe më influente, fakturizohen më tepër. Pra, a është kjo e vërtet, çështja? Le të flasim për dy gjëra të ndara, për qipat, mikroqipat në luftën në territorin Taiwan-Kin, dhe pastaj për mundësinë e transferimit teknologjisë në vende të tjera. Pa diskutim që e njof, është një nga elementët që e kam studiu në mënyrë të veçantë, për arsye sepse pa studiuar luftën e qipave midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës, nuk arrin të kuptosh absolutisht fare gjeopolitikën dhe të ardhmen dhe ndikimet dhe konsekuencet e saj mbi ekonominë globale. Katër janë shtetet të cilat e mbizotrojnë pjesën, katër shtete janë kryesorët cilat e mbizotrojnë pjesën e teknologjisë të qipave dhe mikroqipave. E para dhe më kryesore është Kina, e cila komandon dy mineralet kryesore të cilat bëjnë të mundur prodhimin. Pavarësisht se Taiwani është nëna e prodhimit tyre, pra TSMC-ja, e cila është kompania më e fuqishme dhe më e madhe në botë, Kina pa materialet, pra lëndën e parë, germaniumin dhe galiumin, të cilat i komandon Kina, jo vetëm në rezervat e saj, brënda territorit të Kinës, por edhe në vëndet e tjera të Afrikës, në cilat gjëndet kjo material, atëherë zinxhiri funizimit i qipave dhe mikroqipave do të ndaloj. Së pari, së dyti, një nga vëndet kryesore i cili ka rol të rëndësishëm në ekonomin apo në prodhimin e qipave, është Holanda, e cila është i vetmi vend në botë që prodhon kompjutrat të cilat prodhojnë këto qipa. Pra, vërtet, njëri ka materialin lëndën e parë, Holanda bënd mundur është i vetmi vend që ka teknologjinë e prodhimit të kompjutrave. Së treti, është TSMC-ja, pra Taiwani, që ka një zinxhir të jashtëzakonshëm të teknologjisë së qipave të avancuar, pra 97% prodhimit botëror dhe 91% të prodhimit në total të qipave, dhe së katërti është Silicon Valley, janë tre kompani amerikane të cilat i dizajnojnë prodhimin e këtyre. Pra, në qoftë se ndëpritet një nga këto katër zinxhir, atëherë nuk kemi ndëprerjen e furnizimit të botës me qipa dhe mikroqipa. Dhe për ta përfunduar, është Biden i cili së fundi po tenton ta transferoj teknologjinë e këtyre fabrikave të Taiwanit dhe vetëm në vitin 2024, jo në 22-shin si shtoni ju, në 22-shin dhe 23-shin është diskutuar, po me qënë se është rritur rreziku për pushtimin e Taiwanit, i cili nga CIA dhe nga agjensitë e tjera inteligjence të Amerikanin mendoj që mund bëjë maksimumi në 2027, me afrimin dhe rritjen e rreziqeve dhe kërcënimeve pra për shpëtimin të këtij pushtimi, së fundi administrata amerikane ka marrë përsipër investimin në dy sektor, 5.6 miliard dollar krijimin e dy fabrikave, në rast se pushtohet Taiwani, dhe së dyti rreth 5 miliard dollar që i ka dhënë borx Taiwanit për të investuar pra në territorin e Kinës. Por vlen të theksohet një gjë tjetër, një fakt tjetër, që pavarësisht se Kina po përpiqet, Amerika po përpiqet ta pengoj, Kina po investon 140 miliard dollar në këtë drejtim dhe nga viti 2019 deri në vitin 2023, 4000 inxhinier të Taiwanit kanë punuar dhe vazhdojnë punojnë në Kinë. Nga 20.000 gjithsej. Pra Kina po punon për opsionin e dytë në rast se ndëpritet ky zinxhir furnizimi. Është duke punuar apo the duke vjedhur më shumë se 400 miliard dollar në vit nga këto projekte? Absolutisht. Atëherë unë gjykoj që ju e keni fjalën për operacionet e tre agjensive kryesore të inteligjencës kineze për vjedhjen teknologjike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, apo jo? Po. Atëherë, që nga momenti që ka marrë drejtimin presidenti Xi Jinping në vitin 2012 dhe deri në ditët e sotme, një nga problemet kryesore
që ka urdhruar të gjitha strukturat e ti, pra Partia Komuniste e Kinës, ka qënë avancimi teknologjik i Kinës në drejtim të zhvidimit të inteligjencës artificiale, pasi konkurenti numër një dhe i pa asnjë përveç Shtetit Bashkuar të Amerikës, që është konkurenti i vetëm, nuk ka Kina asnjë konkurent tjetër në botë sot. Avancimi i prodhimit të raketave hipersonike, kapacitetet e rrjeteve kibernetike, rritjen e rrjeteve të avancuar të internetit 5G, kompjuterizimin dhe militarizimin e reve, armët robotike, armët antisatelitore, dhe si pas FBI-s, Kina vjell çdo vit nga rreth 280.000 student që dërgon çdo vit në Amerikë, bashkë me profesorë në shkëmbimet të ashtu quajtur shkëmbime shkencore, Kina arrin të vjedhë rreth 400 miliard dollar R&D, si quhen research and development, pra nga projektet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe mbi 200 miliard dollar në Bashkimin Evropian. Dhe këtu më lejoni të sjell vëmendjen tuaj, ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shpenzuar miliarde dollar për ta prodhuar për shembull avionet gjeneratës 5 F-35 apo F-22 apo shumë sisteme tjera që do duheshin një kohë shumë e madhe për t'i përmend, të gjithë këto sisteme janë vjedh me një kosto prej 10 deri 15 milion dollarësh në Kinë. Dhe sot këta e shikojmë tek J-20, J-31, pra J-20, J-31, avionët e gjeneratës 5, helikopterët, nëndecet, fregatat, destroyerët, të cilat janë me kapacitete afërsisht të njëta si pasojë e këtyre vjedhjeve teknologjike. Tani, kur e themin e këtë punën e vjedhjeve teknologjike, duke sikur është një gjë e thjeshtë, sikur i bie që këta qojnë studentët edhe amerikanët janë kaq sylesh sa ata dhe ju vjedhin dhe teknologjinë, domethënë, por kam përshtypjen se nuk është kaq e lehtë kjo gjë, domethënë. Domethënë këtu kemi dy lloj të spionazhi, jo me jo thjesht me shkencëtarë të cilët marrin formula. Pra në fund ditës Amerika është në kontroll të kësaj situate, në dieni dhe në kontroll. Ndodh gjithçka në mbështrimin e saj. Absolutisht që nuk është në kontrol dhe ky është një nga shqetësimet kryesore dhe kjo ka bërë pikrisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kongresi Amerikan, Senati të miratojnë disa ligje kundra vjedhjes së teknologjisë dhe këtë teknologji që Kina ka vjedhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të njëjtën gjë ka bërë edhe në Federatën Ruse, të njëjtën gjë ka bërë në Japoni, në Korenë e Jugut, dhe në vëndet të tjera të zhvilluara, si për shembull Gjermania, por që ta argumentojmë ose ta bëjmë pak më të letë, ose më të kuptushme për dëgjuesit tuaj të nderuar, kjo fillon që nga momenti i hapjes, kur leadershipin e Kinës e mori Deng Xiaoping në vitet 78 dhe deri në vitet 90, me hapjen e Kinës. Kina u tregua shumë e zgjuar, dhe ndoqi doktrinën e mos tregimit forcës dhe të ruajtjes së fuqisë. Pra, në fshetësit plot të fuqizoj, të vilte sa më shumë teknologji, ta prodhonte dhe të mos e demonstronte këtë përpara fqinjve. Dhe që nga viti 78, ftoi shumë kompani amerikane dhe perëndimore gjermane, franceze, britanike, ku si pasoj e pagesave të mëdha, një pjesë e madhe e këtyre shkencëtarve bashkëpunonin edhe kundrejt disa teknikave, po themi të pista, që kanë përdorë shërbimet kryesisht dy ministrit, Ministria e Sigurimit të Shtetit, MSS-ja dhe Ministria e Sigurimit Publik, të gjitha rastet e cilave përgjatë 500 faqeve unë i kam analizuar në librin Shërbimet Sekrete të Kinës. Është një problem real edhe sot në vitin 2024. Politikisht, vënde si Shqipëria, të cilët janë në raport me Kinën, vënde shumë modeste, duhet mbajnë politikën e një Kine, apo duhet futen në formën e virusit edhe për Tajvanin? Mos haroj që dhe në Shqipëri janë investuar politikanë caktuar, që të bëjnë vizita në Tajvan, të marrin përsipër, të kryejnë shoqata e kështu me radhë.
Dhe kjo ka mërzitur shumë të paktën ambasadën kineze në Tiranë. Cila do ishte diplomacia që do të ndjek Shqipëria në këtë rast? Nuk besoj se Shqipëria edhe për vetë peshën e saj gjeopolitike në rajon dhe në dhe më gjërë, mund të dalë jashtë linjës që kanë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të mos harrojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shtetësi numër një nga ana politike, diplomatike dhe ushtarake e Tajvanit. Por në mënyrë të veçantë, në mënyrë që të shmangin një përplasje midis Kinës, pra midis Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të Kinës, një përplasje cila do të kishte një konsekuencë jashtëzakonshme globale, jo vetëm ekonomike, por edhe më gjerë. Vazhdojnë të mbajnë politikën e një Kine. Pra edhe Shqipëria duhet ndjeki këtë. Duhet të qëndroj këtu. Tani, u duk sigur vitet e fundit ka pas një, sidomos gjatë presidencës së zotit Trump, ka pas një acarim në marrëdhëniet ekonomike mes Shtetit Bashkuara dhe edhe Kinës. Mos harrojmë politikat e tarifave tatimore, kështu me radhë, do të thënë ajo politika e ndërsjellë që ndoqën të dyja palët. Ndërsa tani zoti Biden, pavarësisht se vazhdon të jetë shumë i vendosur në pozicionet e Shteteve Bashkuara të Amerikës, vazhdon edhe komunikimet. Kemi pas telefonata drejt për drejta me presidentin e Kinës, tek tuk në i takime, kështu me radhë. Dhe më klima është në zbutje, apo është thjeshtë klima e ngrirë dhe duke vëzhguar njëri tjetërin se cilat janë lëvizjet? Klima është shumë acaruar dhe në këtë këndvështrim molla e sherrit, le të themi në gjuhën popullore, është Tajvani, është spari, është fuqizimi i Kinës nga ana ekonomike, nga ana ushtarake, teknologjike, këto vjedhje, raporti disproporcional që Kina ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për marrëdhëniet ekonomike. Aktualisht Kina ka marrëdhënie ekonomike në shumën në vlerën rreth 600 miliard dollar. 550-600 miliard dollar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rreth 500 miliard dollar e ka me Bashkimin Evropian. 398 milion dollar e ka me 22 vendet arabe për shembull. E me Federatën Ruse në 2023-shin e kishte 240 milion dollar. Mirë po, politika miliard. Gjithmonë për miliard flasim. Dhe si të faj ju se ju përdorni billion atje do, prandaj. Po, billion. Dhe politika që ndjek Kina me të gjitha vendet, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian dhe me këto vendet e vogla, po kryesisht me Afrikën, me vendet e Azisë Perëndimore, vendet e lindjes mesme, është politikë me shkëmbime ekonomike 1.5, 1.6, 1.10, 1.20. Apo me vendet e ASEANit, me vendet e Amerikës Jugore, me vendet e Azisë Qendrore, por jo vetëm. Pra në këtë është pra një politikë tregtare e pisët. Dhe pikërisht kjo ka shkaktuar rritja e shpejtë e fuqishme ekonomike e Kinës. Ka bërë të mundur që kjo të mbështesë edhe fuqizimin, edhe të diplomacisë, pra të ushtrimit, të rritjes influencës diplomatike të Kinës, dhe këtë e kemi parë vitin e kaluar në disa marrëveshje që ka bërë, ndërmjetësime që ka bërë me Iranin, me Arabinë Saudite, por jo vetëm, por në mënyrë të veçantë influenca e saj në detin e Kinës lindore, jugore dhe lindore. Pushtimi i ishujve paracel, armatosja e ishujve Spratly, krijimi i zinxhirit të parë, të dytë, të tretë të ishujve, armatosja e tyre me armë, mace, vrasje, pra duke penguar dhe rrezikuar lëvizjen e lirë tregtare botërore nga një anë dhe nga ana tjetër duke krijuar një aleancë ushtarake me Federatën Ruse, Iranin dhe Korenë, e cila i bie komplet ndesh me politikën dhe strategjinë e sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të aleatëve të saj në rajon. Kolonel, rreziku i luftës është goxha iminent, do të thënë, pavarësisht se ne jetojmë në një botë që konfliktet janë paksa larg nesh, flasim ju në Amerikë akoma më larg, po edhe ne jemi prezent më tepër me luftën nëpërmjet lajmeve sesa realisht kemi një efekt të drejtë për drejtë. Tani, sipas jush,
cili është territori më i nxehtë për dhe më probabël për shpërthimin e një lufte. Është pjesa veri lindore e Europës, flasim për Polonin, kemi pas disa provokime, para një jave, janë ngritur avion luftarak, kanë bërë rekognicione, etjere, etjere, ose vendet nordike, cilat po aderojnë me shpejtësi në NATO, etjere, etjere, apo është Tajvani, është Kina jug lindore, si pas jush cila nga këto dy vatra është më nxehtë, ku tensioni është më i madhe, rreziku i shpërthimit është më aktual. Unë kam zgjedhur të jemi sinqert me intervistat me ju, po dhe me daljet e tjera. Unë nuk besoj që ka ndonjë provokim nga ana e frontit pratë Europës lindore. Për arsye se Federata Ruse së pari është e angazhuar në një konflikt i cili i kërkon madje edhe më shumë trupa që ta fitoj ose që ta fitoj qartëzi pastër këtë konflikt. Së dyti, nuk besoj se ka interesa dhe objektiva për të sulmu vendet skandinave, si shtati u Finlandën, Suedin, Norvegjin dhe pjesën e Europës lindore. Sepse ka territoret mjaftushme, ka burimet mjaftushme. Unë besoj që eminent për momentin, po sigurisht që kjo është lidhur ngushtësisht me rezultatin e përfundimit të konfliktit midis Federatës Ruse dhe Ukrajinës dhe 50 shteteve që e mbështesin atë, por në rast se ky konflikt do të jetë qartëzi në krahën e Federatës Ruse dhe urojmë që të mos jetë, duket qartë që urdhri i presidentit Xi Jinping është dhënë që të përshpejtohen, pra të përshpejtohen përgatitjet për marrjen me forcë të Tajvanit. Dhe këtë e pam pardje në Singapur gjatë takimit të dy ministrave të mbrojtjes të Kinës dhe sekretarit Austin. Sa është e mundur realisht që të ndodhë një pushtim i Kinës ndaj Tajvanit? Apo kemi të bëjmë me një situatë të luftës ftohtë, që kërcënimi ishte gjithmonë shumë i madh, por në momentin e fundit nuk ndodhte përplasja? Këtu mund të marrim në analizë 2-3 fakte. Spari, presidenti Biden, qartazi dhe prerë, ka deklaruar, pakte në 23-shin dhe 24, që ne, në rast një sulmi, ne do të përfshihemi. Ajo që presidenti që përbën shqetësim në Kongres, Senat dhe në Agjensitë e Inteligjencës Amerikane, është, kjo deklarat nuk është e plot, sepse deklarata e plot do të ishte ne do të angazhohemi drejt për drejt me forca. Pra nuk është deklaruar nga presidenti Biden a do shtoj asistencën ushtarake, a do të përfshihet me vendet aleate, apo do të dërgoj flotën e tij të shtatë ushtarake dhe gjithë njësitë cilat janë dislokuara në Guam, që është më i afërti, ishulli më i afërt, bazat ushtarake në Korenë e Jugut, në Vietnam, në Japoni dhe në tashmës fundi në veriun e Filipineve. Pra, duhet që të saksohet dhe qartësohet pak më shumë cila do tjetë dhe sa do tjetë e vendosur Shtetet e Bashkuara Amerikës. Dhe pikërisht për përgjigjë pyetjes tuaj, Kina prej 20 vitësh filloi implementimin e asaj që njihet plani top sekret 995. Në kuptimin 995 ka lidhje me sulmin e majit të 99-s që Shtetet e Bashkuara të Amerikës bën në Beograd kundër ambasadës kineze. Që nga i moment dhe deri në vitet 2022, Kina ka kaluar përmes 11 reformave ushtarake në të 5 komandat e saj strategjike. Dhe të gjithë skenarët e përgatitjes dhe të prodhimit të sistemeve ushtarake ka qenë rast se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të përfshihen me të gjitha ato forca që kanë në afërsi apo në distancat mesme në raport me etin e Kinës lindore dhe jugore. Okej, kjo është një shpjegim gati shterus i situatës, por prapë se prapë ne dum një përgjigje i qik më konkrete. Si pas jush, tani flasë kolonelin,
Do ndodhi lufta apo nuk do ndodhi? Pa diskutim që do të ndodhi lufta, por përpara se ta avancoj këtë përgjigje, duhet në interes të shikuesve që të deklaroj që Tajvani ndjek një doktrinë ushtarake e cila quhet Porcupine Military Doctrine, që do të thotë doktrinë ushtarake e derrit ose e shumë e fuqishme, që do të thotë ishulli i Tajvanit, por ne që e kemi studiuar për shembull 5-6 vite komplet se si është i strukturuar, është një ishull i blinduar nga ana ushtarake, dhe Tajvani në raport me popullsinë dhe sipërfaqen është një nga vendet më të militarizuara në botë. Nuk është se ka vetëm në dispozicion teknologji dhe pajisje ushtarake, por edhe terreni është shumë i favorshëm për mbrojtjen e ishullit. Dhe distanca prej 140 km në pjesën më të afërt dhe 180 km në dy pjesët anësore, majtës dhe djathtës, e vështisoi ndjeshëm dhe e rrisin jashtëzakonisht koston. Por pa diskutim që Xi Jinpingu e ka objektiv strategjik për të arrit atë që Mao Zedongi në mënyrë që të futët dhe e ka deklaru edhe në kongresin e 20 të partisë komuniste, ne do të marim edhe me forcë dhe kjo është një nga detyrimet kryesore të PLA-s, pra të forcat të armatosura, për të pregatit me të gjitha kostot e mundshme për ta marrë Tajvanin. Pra, ju thoni që nëse do nis konflikti, nuk ka për qenë një gjë e shkurtër, por do jetë goxha e vështirë. Pra, kjo strategjia e Irigjit është të Irigjit kur e sulmon, mblidhet dhe të çpon me gjëmbat e vet. Gjë që do të thotë edhe Tajvani ka një mbrojtje kaq të fuqishme sa është shumë e vështirë të penetrosh me lehtësi brenda tij, domethënë. Por nëse një gjë e tillë ndodh, kjo do të thotë që do të kemi të bëjmë një konflikt botëror apo thjesht amerikanët do mbështesin shumë fort Tajvanin, por nuk do dëshirojnë një përplasje të mirëfillti ushtarake mes Shteteve të Bashkuara dhe edhe Kinës. Unë gjykoj që bazuar në strategjinë e sigurisë kombëtare të viteve 2020-2024 të Kinës, për të gjithë ata që e kanë studiuar, po që e kanë studiuar në mënyrë profesionale, po të shikosh për shembull një nga zhvillimet kryesore të pozicionit të parë që quhet, është krijimi i bazave, i rjetit të bazave i raketave, 36 brigadave të raketave, të distancave të shkurta, të mesme dhe të gjata, dhe konkretisht DF-17, 21-shi, 26-ta, misionit cilave, një pjesë për tyre hipersonike, janë bajtja lartë e aeroplan bajtseve, pasi e vetëmja mënyrë që Shtetet e Bashkuara Amerikës të afrohen dhe të implementojnë, të dëmtojnë pra forcat armatosura të Kinës është në përket përdorimit aviacionit të nëndecet, të aeroplan majtëseve. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës ka 11 aeroplan majtëse. Por, prodhimi këtyre armëve e bënd të pa mundur afrimin e aeroplan majtëseve në distanca deri në 4.000 km. Dhe për këtë qëllim, nëse do të isha në studio, do t'i ofroja disa harta të cilat se si është zhvilluar mërëtë. Së dyti, Kina ka zhvilluar, aktualisht sot ka forcat detare më të mëdha në botë, të cilat përbërë nga 370 anije luftarake, ndërkohë që Amerika ka 292 mjete luftarake. Sigurisht, këtu nuk nënkuptoj që shtetë marina e Kinës është më e fuqishme se e Shtetet Bashkuara të Amerikës, në mënyrë absolute jo, ajo përbërët nga 2.500.000 tonazh, ndërkohë që Amerika ka 8 milion, 9 milion, por Amerika e ka të pamundur që të afroj gjithë flotën ushtarake në një territor të detit Kinës jugore dhe lindore, ndërkohë që janë të dislokuara mira raketa. Dhe në këtë këndë vështrim, përdorimi aviacionit për të godit pozicionet e Kinës është i rrezikshëm për arsye sepse një pjesë e madhe e sistemeve të mbrojtjes
shtetërore, që janë me qindra. Dhe këtë kemi parë edhe në konfliktin midis Federatës Ruse dhe Ukrainës. Perëndimi e ka të pamund për të kufizoj me mjetet në raketat të luftës të mërët shtetërore Ukrainën në raport me sasin e dronëve. E së tretë, Kina është vendi numër një botë, fatkeqësisht, që ka teknologjinë më të avancuar të dronëve në botë. Ka 1600 lloje dronësh, rreth 500 prej cilave të afta për të ekzekutuar një pjesë e tyre të padukshme, për të ekzekutuar sulm. Pra ka një sistem shumë të madh, shumë të avancuar ushtarak, pavarësisht s'është më i vogël se ishte të Bashkuar Amerikës. Nga vitin vit ka ardhur duke zvogëluar hapësirën. Pra është çështje për të marrë, për të përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt pa një vendim edhe duke marrë në konsiderat një sasi konsiderueshme hukesh. Kolonel, Kina përveç shpenzimeve dhe nismave për perfeksionimin ushtrisë, rritjen e saj edhe nga ana cilësore edhe nga ana sasiore, ka shtuar përpjekje diplomatike duke marrë një rol që më përpara nuk e ka pasur, rolin e ndërmjetësit të konflikteve. E, këtë duhet të... E, dhe në këtë pikpamje, nëse do ta ulim i çik nivelin e arsyetimit në nivel popullor, mos ndoshta në konfliktin në lidhjen e mesme, Amerika ka një konflikt interesi vetvete, përderisa dihet që është mbështetja kryesore e Izraelit dhe lobimeve të forta të e brendve në Amerikë. Pra, ndoshta nuk është e besueshme dhe duket pal e ndikuar, e njanshme, nëse ulet në tryezë për bisedime me Palestinë. Ndërkohë që Kina duket më e paanshme në këtë pikpamje. Pra, a është rol që Kina e merr vet apo e delegon SBA-ja në një farë mënyrë te Kina për të bërë këtë lloj ndërmjetësimi? Në rast se shikojmë historikun e marrëdhënieve midis Republikës së Kinës dhe Palestinës që nga momenti i Nakbas i 48-s, sepse 49-ën u shpall pavarësia Kinës, dhe që në 67-ën, 73-shin, pushtimin e Libanit 82-shin, largimin nga Libanin 2000-shin, intifadën e parë 87-93, intifadën e dytë 2000-2005, dhe 5 konfliktet me Hamasin, 2008, 2012, 2014, 2021 dhe 2024, Kina në të gjitha rastet ka qenë një vend i cili bashkë me Federatën Ruse është vetë ofruar. Kina është një mbështetëse qartazi e krijimit të shtetit Palestinës dhe po përpiqet që krahas këtyre, pra tashmë që është bërë vendi dytë me një GDP prej 19 trilion dollarësh dhe mendohet që në 2028-30 ta kalojë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fatkeqësisht, sepse do të ishte një dëm i madh për demokracinë, kushizimi këtyre vendeve, si Kina, Federata Ruse, ajo është e angazhuar. Por Kina është edhe interesuar drejt për drejt për të futur në qoftë shton nëpër media, Kina ka marrë përsipër edhe ndërtimin e gazës. Në rast se i lejohet për të shfrytzuar rezervat e jashtëzakonshme që janë në Gaza Bay, të cilat llogariten në 500 dhe në 650 miliard dollar për të gazit dhe të naftës. Por nuk është në interesin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse Shteteve të Bashkuara të Amerikës duan të ruajnë atë që kanë lindin e mesme, si fuqia më e madhe. Por që fatkeqësisht këto vitet e fundit ka filluar fundet. Tani, nuk është përfundimi i sotëm, por gjithë ata cilët kanë studiuar politikat e Kinës, pra geopolitika dhe kështu me radhë, arrin në një konkluzion që në këtë lloj bisede mund duket paradoksal. Që nëse e vendosim Kinën mes Shteteve Bashkuara dhe Rusisë, Kina është pro-amerikane. Ky është një përfundim që tashmë është i vjetër, sepse politikat kanë ndryshuar, apo tek e fundit në fund fare, Kina mund zgjedh më lehtë Amerikën se sa Rusinë. Të gjithë gjeopolitistët e botës, që nga babai i asaj Henry Kissinger, edhe të gjithë të tjerët para dhe mas ti, i kanë këshilluar presidentët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pra leadershipin politik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shmangen me çdo kosto
të një krijimi të një aliance strategjike midis Federatës Ruse dhe Kinës. Fatkeqësisht që tashmë ka ndodhur, si pasojë politikës që kanë ndjek e zgjerimit, që është politikë shumë e mirë, politika e zgjerimit NATO-s në lindje, gjë e cila është kundështuar me forcë nga Putini, i cili edhe vendosi ta prishte rendin botëror me datën 24 shkurt. Por në rast se i kthehemi marrëdhënieve midis Federatës Ruse dhe Kinës, që nga viti 1960, Kina i ndëpreu marrëdhëniet diplomatike dhe ushtarake dhe të Troçi, ku Bashkimi Sovjetik mori vendim për të heqjen e gjithë specialistëve dhe ekspertëve në të gjitha fushat. Që nga viti 60 dhe deri në vitin 72 me arritjen e vizitës parë të Nixonit dhe hapjes Kinës me botën perëndimore, deri në vitin 1991, Kina ka qenë një aliat strategjik, mund të themi, i Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse luftonte kundra influencës së Bashkimit Sovjetik. Por pushtimi i Kuvajt, fuqia jashtëzakonshme 35 ditore e Shtetet Bashkuara të Amerikës kundër Saddam Husseinit, i cili në atë kohë posidonte teknologji dhe armatime shumë herë më të avancuara se sa Kina, dhe më lejoni t'ju rikujtoj që në atë kohë Iraku rënditej ushtria 4 në botë, Kina ishte 18 e 19. Flasim për vitin 91, për pushtimin e parë të Irakut. Po, 91-shin flasim. Kjo bëri që presidenti Jiang Zemin të zhvillonte vizitën e parë dhe që nga i moment Federata Ruse me Jelcinin, por në mënyrë të veçantë pas marrjes pushtetit në 2000-shin me Putinin, arritën që të krijojnë një bashkëpunim strategjik. Dhe për ta përmbyllur, Kina e ka të qartë që në rast se i mbyllet ngushtica e Malakës poshtë në Malezi, Indonezi, Kina nuk ka asnjë mundësi për të zhvilluar asnjë ditë luftë kundra Tajvanit apo një koalicioni të mundshëm amerikan dhe aliat të saj. Sepse lufta kërkon dy gjëra kryesore: energji, naftë, gaz, minerale dhe bukë, grur, emerald. Gjithë cilën Kina e siguron dhe e plotëson plotësisht në përmjet implementimit asaj që njifet si Road and Belt Initiative, pra krijimit në përmjet tokës të të gjitha këtyre që nga tubacionet, portet, autostradat, emerald, dhe në përmjet Siberian Power 1-2 nga ishulli Sakolin në përmjet Veriut dhe nga Siberia Power 2 që vjen nga Mongolia. Pra, rasti një konfliktit mundshëm, tashmë Kina ka mundësi që të marrë furnizime edhe ushqimore, dhe të mos harrojmë për ta përmbyllë, Kina ka 2.5 vjet që ka aktualisht stok gruri, vaji, emerall, pra rezerva ushqimore për 3 vite. Kolonel, po përgatitet për luftë. Kolonel, falenderoj me zonë shumë, vjen si gjithmonë shumë interesant, pavarësisht se unë duaj gjithmonë 2 ditë të marrë veten mbas intervistave me ty. Jo, shiko, pa folur për luftë nuk bën dot paqe. Domethënë ne le të flasim për luftë, le të flasim për raketa duke shpresuar dhe dëshiruar paqen. Jo, për fat të keq që çdo gjë që ka thënë koloneli këto kohë, absolutisht programin ton kanë rezultuar të vërteta. Domethënë nuk është se do dëshiroja të thoj edhe një fjali që mos të keq kuptohemi, sikur po i bëjmë reklam Kinës për dëgjusit. Oferta e Kinës dhe Serbisë në Ballkan, pra Kina është një vend ku ne jemi kundra Kinës dhe Federatës Ruse, oferta e tyre është vetëm një: Kosova është Serbi. Dhe mjafton kjo që e gjithë politika dhe orientimi jon të jetë strategjik me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe jo vetëm. Ne nuk e vëmë fare në dyshim që këtë lloj orientimi kemi dhe këtë duhet kenë pa dyshim, por nuk është se kemi një zë të madh në kapitull. Atëherë le të bojkotoj mallrat kineze. Unë kam bërë gjithë këtë vit një luftë që të bojkotojmë skuadën e Interit si mall kinez, s'm ka dëgjuar njëri. Jo, të ka dëgjuar njëri, e mori Amerika dhe edhe Interi. Gjithë mirat i dashur, mirupafshim. Kolonel, falenderojmë shumë. Edhe suksesin punën tuaj të pandalshme. Po. Mirupafshim i dashur. Faleminderit. Mirë, pas pak ne do ta ndrojmë çik atmosferën, si do. Do këndojmë. Normalisht u rëndumi çik me luftë. Fillovat mendoj domethënë topun dragazësh me në ekran që të paktën njëri nga ne të tre ka fjet pak dje.
Kjo është arsyeja që do të transmetojmë dhe pak më vonë këngën Natën e Mirë. Arifi, Arif Siberi është solisti i grupit Elita 5 që e kemi pas pak në Skype.